Po na do me marrë pamje, për shembull, nëse vjen një votues, qysh po menoj, Po veç jo vëshë në gjasë një votues. Po nuk po nuk këtë në rregull, po edhe nëse nuk ka, ne kam të drejtë për me hi, me marrë me xhiru, me tregu që të dohet me i ngjitet ngjyra më të ngesht e votuesit, që të shkon e kontrollon emrin në listë, që të e merr të votime. Po jo, po jo sa ne është puna jam, jo. Nuk më shkon tregu qysh me një në procedurë. Nuk Veç ka nevojë që unë kam të drejtë me xhiru. Unë kam plotësisht të drejtë me xhiru, kërkujna nuk ja cënoj të drejtën e votës, nuk e cënoj të drejtën e asnjë votuesit me ja paraqit çfarë po diu në dhënat këto. Këta krejt janë zyrtar publik, krejt janë me një vend publik, edhe është vend publik që mundeni me xhiru. Edhe për çata keni hyrë. Po dhe, po ju doni me na lanë me xhiru. Veç na leju edhe brenda tash. Po dhe? Masi veç është e drejtë e jona. Në që tash? Qysh na kanë thonë nu, jo. Na kanë thonë jo. Edhe na ju japim qatë përgjigje. Kanë thonë mos me xhiru kamerat mrena? Okej. E kush ka Jo, shka prite. Po qëte, hajde i shëre, që? Nuk e ki vesh telefonin, e ki Ajo kamerë. është, jo, ajo është fotoaparat. Okej, e çfarë po do të marr pomja? Jo, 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 veç pak, veç pak na Qendrën e votimit. Na do të vini janë diksi. Edhe me vetë. Jo, gjani. Po i me thirë Bajrami. Qik jo, si pas që thënë shenjë, në kamera nuk vinë, Kjo është fotoaparat. Për qytetar. Po më në me, Që po më me thirrë, po, të që zës. dhe a flasim pak pa qetë. Po qetën po Qytetarët vinë me, zakonisht nëse vinë, vinë me një telefon, po me kamera nuk vinë. Asnjëherë s'ka ndodhur më me kamera që sa vjet. A dhe? Jo, ama veç diçka, qytetari nuk mund të më trajtu një qysh trajtu na, unë jam person i Jo, jo, akreditum për këtë proces. Po them qytet, po ne veç po si pas shenjave. Si pasha aty nuk është kamerë e Na që tash vitin në këtë kështu Unë më me thirë Bajrami, nuk e kam. Veç një moment. Që se të e Ja thonë. japim përgjigje. Po dhe që që tash... Po, a pe KQZ-s apo në farë, mos më në farë të javë, jo lutem, se jo do të me thjerë dhane, në rregull. Veç ti mos më rrët me selfie për zhdive. A ka vënë nga thirë Bajrami? Që e për thjerë? Jesusin e KKZ.